Përshëndetje miqdashur, unë jam Ani. Mirë se erdhët në puntatën e radhës së Buildit Kias. Jemi në një nga serviset më të mira për custom off-road, ke Taku. Taku sapo e ka ngritur Kia në krik brenda. Hym, takojmë Takun, na shpjegoj çdo ndodhi me lift kitin e saj në këtë puntatë. Ideja është që të bëjmë një lift kit, jo nga shasia, por vetëm suspensione. Do eqim amortizatorët, si lartë, si poshtë, dhe do shohim a mund të sajojmë vetë këtu Taku, apo do na duhet një tërmer. Tashmë është dita nesërme, dhe dje, në momentin që po hishnim amortizatorët, nuk i hoqëm dot vetëm duke hequr sustat, dhe në procese sipër duke i hequr, kuptuam që krahët e sipërm dhe stabilizatorët e poshtëm dhe boshti paralelit janë të thyera. Duke hapur këto pastaj, pam që grupi timonit rrithte. Dhe morëm vendimin që t'i ndrojmë të gjitha, kështu që Santa Claus i erdhi pak më herët. Kështu që kemi krahët e sipër me gominat për kace, për të dy krahët, si majtas dhe djathtas, gominat e stabilizatorëve të poshtëm dhe stabilizatorëve të poshtëm. Momentin që do në mbaroj krijimi i Takut si hapësirës, që Taku po merret me atë në këto momente, do ndrojmë dhe këto pjesët. Grupin e timonit e gjetëm në Varreza, shpresojmë që t'jeti hajrit, nuk donim ta merrnim në Varreza, po të ri nuk kishte, dhe ke Kia kishte një çmim skandaloz, dhe me thënë, nuk po flasim për atë. Dhe kjo shufra është paraleli i cili mban të dy krahët e gomave bashkë. Ky ishte i thyrë, i salduar, si mos më keq, dhe këtë e gjetëm Varreza bashkë me grupin. Dhe në plakat salduara me njëra tjetë? Jo, të tjetë një shkatje dhe një dorën të shokë. Dorën dhe ju! Yeah.
Ndërkohë që taku vazhdon me magjinë e saldinë dhe prerje dhe mrapa, unë me Henryn këtu, jemi duke pastruar sustat e përparme me letër ujë 600 shënë, me letër ujë 600 shënë, sepse kemi porositur boj, lime green, dhe duam që bojat në ngjisi, sepse sustat si para si mrapa, gjithashtu dhe nopullat e frenave, brake calipers, dhe tamburat mrapa, dhe duhet gjitha me lime green. Këj mund të qëhet një reakcion në exotermikës. Pra kjo është koka stop e amortizatorit dhe kjo është koka e salduar e amortizatorit. Si që shifni, është pothuajse 6 cm, 5.5 cm ngritje. Do ketë më pak mundësi të kapi poshtë dhe të thyej prap krahët paralelit siç e theva unë herën e fundit. Dora pan për çesh shumë, shohim se ne si do të bëjmë. Tashi ma shpjego këtu me dorë, pse ngrejt herë dy. Shpatula? Po. Ka kapje këtu, pa? Edhe kapje këtu, të koka. Po. Atëherë, nuk është urë si tjetë lidhur një trup, edhe e ngrejt 5 dhe ngrejt 5 makina. Këtu ka lëvizim nga këtu, këtu, pa? Të amortizatorin. Si që? A se pante? Se pante. Po që janë të? Kuba që janë të vizionit 4-4 nuk. Po që si ka marrë? Së ka Mbasi e kemi ngritur para dhe e kemi mbyllur komplet, siç e shihni taku me krikun e madh, është duke e ngritur mbrapa makinën, që të kemi mundësi të heqim amortizatorët e vjetër dhe të vëmë amortizatorët dhe sustat e reja. Pra këto janë amortizatorët e ri,
që ka taku këtë dora vetë majt krasimet vjetrit. Ja ku është dhe diferenca. Tak djali. Falemnirit. 20 cm para, 20 cm mrapa. Dallet prej kali për s'lyer bashkë me sustat. Tash i ka ngel vetëm për të marrë për test drive, për të parë si është sistemi drejtimi. Le të vazhdojmë me pjesën tjetër të bilit.